Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në Kosovë ka certifikuar sot rezultatet e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare të 11 qershorit, sipas të cilave koalicioni PAN ka fituar 33.74% të votave. Lëvizja vetëvendosje është e dyta me 27.49% dhe koalicioni LAA është i treti me 25.53%. Rezultatet i ka bërë të ditur kryetaria e KQZ-s Valdete Daka në një konferencë për media. Ajo kërkoi mirëkuptim për vonesën për përmbylljen e këtij procesi, por tha se procedurat janë çështje ligjore. Shtyrja e deritanishme e certifikimit të rezultateve ishte bërë për shkak të rinumërimit të votave të subjekteve politike. Me certifikimin e rezultateve i hapet rruga konstituimit të kuvendit dhe qeverisë së re të Kosovës.